A keni menduar ndonjëherë se si të parët tan kanë arritur të orientohen? Ndaluni pak dhe imagjinoni të orientoheni në mes të errësirës, pyllit apo oqeanit pas një mjet ndihmës. Në kohët e lashta, perceptimi i drejtimit bëj me anë të trupave qelor, të dielli, pylli polar apo pemët. Përpjekjet për të gjetur një mjet që do të ishte pikëthese në historinë e botës, quhen drejt zbulimit të busullës. Busulla, e cila mendohet ta ketë marrë emrin nga fjala italiane busula, është një instrument numërues me një qifër magnetike që tregon polin e veriu të jugut dhe përdoret për të përcaktuar drejtimin. Ndonë se nuk dihet me siguri se kur është pikë busulla, të dhënat e para na dërgojnë në Kinë rreth vitit 220 para Krishtit. Një fakt interesant mbi busullën kineze ishte se në fakt nuk përdorej për të orientuar, por shërbente si horoskop për të përcaktuar vendin për varrosjet apo gjetjen e vendeve të përshtatshme për të ndërtuar. Gjatë shekujve, një numër përmirësimesh teknike janë bërë në busullën magnetike. Nga shekulli 11, busullat ishin shumë më të lëvizshme dhe të përshtatshme për të përdorur në lëndrimin e anijeve. Busullat, megjithëse, erdhën rreth shekullit të 12, duke çuar në ndryshime të mëdha për njerëzimin. Ndërsa hapat e busullës së parë erdhën rreth viteve 1970. Pika e busullës përparoi teknikat e para të krijimit të artave. Duke përdorur busullën, eksploruesit qëndruan nëpër ujëra të paeksploruara. Përdorimi i busullës mundësoi tregtin mbarbotërore të erëzave, arit teknologjisë dhe informacionit. Filloi zbulime gjeografike dhe revolucionin industrial. Busulla gjithashtu e bëri më të lehtë krijimin e një modeli globi të tokës. Për më tepër studimi i magnetizmit hodhi themelet për shkencën elektrostatikës. I hapi rrugën edhe telegrafit, energjisë elektrike dhe valës së radiove, si edhe shumë shkencave të tjera. I gjithë ky zinxhir zbulimesh dhe shpikjesh të mëdha u hu në lëvizje nga busulla e një marinari. Po ju, a keni përdorur ndonjëherë busull? Apo thjesht preferoni të përdorni lehtësinë që ka teknologjia?